Patatja e Stërblevës në Librazh njihet për cilësinë e saj dhe prodhimin bio, dhe pse jemi në sezonin e vjeljes së patates, fermierët e Stërblevës ankohen për shkak të tregut. Sezoni është shumë i mirë, patatja ka shumë prodhim, se është cilësore, është bio, është shumë e mirë, por çmim nuk ka. Tregtarët nuk duhet futet mall nga jashtë, se ai ul shumë çmimin. Si vjet është më dobët. Vjet ka qenë 60 lekë të vjetra, si vjet ka 40 lekë të vjetra. Pavarësisht prodhimit të mbarë dhe kërkesave në treg për këtë lloj patate, çmimi i shitjes nuk i mbulon shpenzimet e këtij viti që janë më të mëdha. Pavarësisht prodhimit të mbarë, fermerët theksojnë se çmimi i shitjes nuk e mbulon koston e prodhimit. Patatja është e vetmja kulturë bujësore që kjo zonë kultivon, ku sasia i kalon 1000 ton patate çdo vit. Çmimi nuk është i vjetka, është më poshtë. Nuk ja vlenë qmimi përsyje sepse kosto është shumë e lartë e mbiljes. Farët janë, nuk janë bio, janë hibride. Edhe në gjithë 2 vjetë duhet të ndërësh farën. I majmë i shpjet lartë, 200.000 lekë i talin. Prodhimi është shumë mirë, ne nuk kemi asë ndimë në qeveria, për asë një gjë, qmimi 300 lekë. Nuk ja vlenë farën, që ose ne bëjmë logaritë se sa kemi shpenzu, 450 lekë i bi për kile. Kështu që dalim minus 150 lekë për kilogram. Sipas fermerëve, patatja e Stërblevës është cilësore për shkak të zonës ku mbillet dhe qëndrimit të gjatë nën tokë. Ata theksojnë se ka nevojë për një pikë grumbullimi, ndërsa shtojnë se me etiketën patate Stërbleve është abuzuar në tregje.